Përshëndetje nga studia lajmeve të dashurtë shikues të televizionit 3. Si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të nisim me më të reja që kanë të bëjnë me vendin tonë. Shefi i shtatë madhërisë gjeneral nën koloneri Vasko Gjurçinovski gjatë ditës në selin e NATO-s në Bruxelles mori pjesë në seancën e takimit të dytë vjetor të Komitetit Ushtarak të NATO-s dhe në të njëjtën kohë ka mbajtur tre takime bilaterale, njofton shtatë madhëria e armatës. Shefat e shtaveve të armatës të vendeve anëtare të NATO-s sipas agjendës së takimeve të dytë të Komitetit Ushtarak të këtij viti diskutuan në disa sesione tema aktuale me rëndësi strategjike me fokus zbatimin e qëllimeve të përcaktimit të transformimit dhe operacionalizimin e planeve mbrojtëse të aliancës me qëllim përgatitshmëri të plotë për të përballur me të gjithë kërcënimet aktuale dhe të ardhmen. Gjenerali Gjurçinovski në selinë e NATO-s realizon takime bilaterale me komandantin e forcave të armatosura të SHBA-s dhe Europës dhe të komandës aliate të NATO-s për operacionin gjenerali Christopher Kafur me shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Italisë, admiralin Giuseppe Cavo Kragorë dhe shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Turqisë, gjeneral Metin Gurak, të cilët diskutuan tema me interes të përbashkët dhe aktivitetet të përbashkëta. Në takim me admiralin Giuseppe Cavo Dragone, general Gjurçinovski ju dha dhe çmimin më i lartë ushtarak i forcave të armatës italiane si konfirmim i bashkëpunimit të shkëlqyer dy palësh dhe kontributin në zhvillimin e aliancës, veçanërisht për pjesëmarrjen e përbashkët me forcat të armatosura italiane në misionin e KFOR-it dhe kontingjentit në Bullgari, thuhet në Kumtesë. Kryetari i Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut Ala Xhaferi në suaza të pjesëmarrjes të samitit rajonal të liderëve në Kotor me moton një rajon vizioni për bashkët u drejtua në panelin gjendja në terren dhe planet e ardhmërisë, plani i ri rikjes. Në fjalën e vet kryetari i Qeverisë theksoi se pavarësisht asaj që Maqedonia e Veriut gjendet në periudhë parazgjedhore për qeverinë, eurointegrimi ishte prioritet kryesor dhe ishte e përqendruar në zbatimin e reformave prioritare të cilët janë të rëndësishme për antarësimin e shtetit në BE. Qeveria që e drejton mbetet e përkushtuar ndaj realizimit të agjendës europiane, e cila kërkon zbatimin e reformave thelbësore dhe harmonizimit të drejta dhe standardit e bashkimit e europian. Në plotësim të përshëndesim miratimin e rregullores për mekanizmat e reformës në rritje me të cilët janë siguruar mjete financiare shtesë për mbështetjen e reformave e përdorimit të i cilave është ndërlidhur me dhënjen e rezultateve. Periudhën e kaluar edhe përkundrit faktit se Maqedonia e Veriut ishte në periudhë zgjedhore, kemi punuar në mënyrë intensive në finalizimin e agjendës tonë reformuese 2024-2027. Drafti i fundit i agjendës reformuese miratuar nga qeveria është ndarë me Komisionin Evropian në fillim të muajit maj, dhe kryeministri Xhaferi. Presidentja Gordana Siljanovska-Dafkova ka pritur krerët e përfaqësuesve të bashkësive fetare, kreun e kishës ortodokse maqedonase, kryepeshkopatin e Ohrit Zotri Stefan, kreun e bashkësisë fetare islame, reis ul ulema Haji Shakir Efendi Fetau, kreun e kishës katolike peshkopin e Shkupit dhe udhëheqësin e dioqezës së Strumicës, Shkup Kiro Stojanov, kryetarin e përfaqësuesve të kishave dhe kishës ungjillore, metodis Maria Andimov, kryetarin e bashkësisë hebreike Pepo Levi, si dhe drejtorin e Komisionit për marrëdhënie me bashkësi fetare dhe grupet religjioze Darion Sotirovski, bëjnë të ditur nga kabineti presidentes. Në takim, presidentja Stojanovska-Dafkova ka falemderuar për urimin e dërguar me rastin e marrjes së detyrës. Presidentja Stojanovska-Dafkova shprehu gjithashtu edhe gatishmërinë e saj për bashkëpunimin me të gjithë bashkësitë fetare dhe grupet fetare në vend në interes të mirëkuptimit dhe respektimit të ndërsisë. Presidentja theksoi rëndësinë e komunitetit fetar në kultivimin e bashkëtesës si një parakusht i rëndësishëm për prosperitetin dhe përparimin e shtetit dhe shprehu besimin se komuniteti fetar do të vazhdojë të jap kontributin aktiv në përpjekje për ruajtjen dhe zhvillimin e më të tjeshëm të marrëdhënieve të mira ndër fetare.
Ka përfunduar takimi mes përfaqësuesve të Vlenit dhe Vëmëro dopëmënesë, takim ky që filloi rreth 1 orë më parë, një ditë më parë. Në këtë takim u prit që të bisedojmë për qeverinë e re në nivelet e grupeve të punës, por që pas përfundimit përfaqësuesit e Vlen nuk kanë dhënë detaje. Në dibër në organizim të ambasadës të parë të fëmijëve me gjashi, u mbajt konferencë lokale me temë roli i komunës në realizimin të drejtave të fëmijëve. Morën pjesë përfaqësues të pushtetit vendor, përfaqësues të shkollave institucioneve kompetente, në këtë sfesë si dhe përfaqësues të sektorit të jo qeveritar. Në konferencë morën pjesë edhe kryetari i komunës së Tibrës, Ekuran Duka. Përfaqësuesi i ambasadës me gjashi Dragis Mianas me sjerëve theksoi se roli i të rinjve dhe normalisht edhe i fëmijëve në vendimarrje në nivel lokal ka një domethënie shumë të madhe. Fëmijët edhe në nivel të komunës duhet të jenë aktiv në sferën e vendosjes, me që ato kanë të garantuar edhe të drejtë me ligj, por edhe në konvent të ndërkombëtare. Ata si fëmijë duhet të kenë trajtimin e drejtë, si çdo banor tjetër, dhe atyre duhet t'ju plotësohen të gjithë nevojat e para me ligje dhe konvenca. Dragis Mianas në konferencën lokale potencoi se me komunën e Tibrës, ambasada me gjashi ka një bashkëpunim shumë të mirë. Ai veç masë duhet traktuar problemin e migrimit të rinjve, thaj. Në këtë konferencë lokale, shtoi Mianas, pjesëmarrja në nivelin e duhur tregon se ka një angazhim maksimal për të plotësuar të drejtat e fëmijëve. Në hapjen e konferencës lokale, fjalë përshëndetës e pati edhe Kristina Vasiljevska, drejtoresh në qendrën për fëmijët me familje. Ajo tha se fëmijët duhet të kenë të gjitha drejtat që u takojnë. Këtë aktivitet si pasaj ka një domethënie shumë të madhe me që vendosen për ardhmërinë në mënyrën e jetesës të fëmijëve dhe të rinjve. Në anketat të cilat janë realizuar në Tibër, shtoi Vasiljevska, thosë se të rinjtë duan më shumë hapësira të gjelbërta, kinema, lexim në biblioteka e të tjerë. Kryetari i Tibrës Ekuran Duka, duke përshëndetur konferencën në fjalë, tha se pushteti vendor në Tibër gjithmonë ka respektuar të drejtat e fëmijëve. Janë realizuar shumë projekte për një jetë më të mirë të fëmijëve, tha ai. Duka shtoi se çertja në qytet të fëmijëve ka një nivel të lartë por kemi ndërtuar edhe një kënd të fëmijëve dhe normalisht ndërmerrin aktivitete për përmirësimin e infrastrukturës në interes të fëmijëve. Komuna, tha ai, ka realizuar dhe të realizojë projekte të tjera në interes të fëmijëve. Në konferencën në fjalë pastaj me pikpamje të veta dha përfaqësuesi i parlamentit të shkollës 28 nëntori Zok Fetahu. Konvenca vazhdoi me pjesëmarrje të komunës së Gostivarit, të cilët prezantuan pikpamjet e tyre se si komuna e Gostivarit e realizon të drejtat e tyre. Konferenca vazhdoi me trajnimin e temave që kanë të bëjnë me bullizmin, rëndësinë e inteligjencës emocionale dhe bashkëpunimi shkollë-fëmijë. Në fund të konferencës u mbajt të forume në panele si dhe trajnim që ka të bëjnë me grupet e punës në krimin e një komune të fëmijëve. Ambasadori i Republikës së Turqisë në Maqedoninë e Veriut Fatih Usuloj, së bashku me sekretarin e ambasadës Gjunait Talhozol Gjurek dhe këshiltari për arsim të ambasadës Orhan Kurgulut, dje vizituan komunën që ndërgjupku së bashku me përfaqësuesit e ambasadës ishin edhe përfaqësuesit të TIK-s, Mehmet Bajrak dhe drejtori qendrës Yunus Embrem. Ata u pritën nga kryetari komunës Arjan Ibrahim. Në takim është biseduar edhe zhvillimit të komunës që ndërgjup në sferën e arsimit, ekonomisë, kulturës si dhe turizmit. Në këtë takim në të cilën ishte i pranishëm edhe Taksim Ibrahim nga organizata Matu Sitep, u bisedua edhe për përkrahjen e projekteve të kësaj komune. Qëllimi i vizitës, siç informoi nga komuna Qendëshup, ishte edhe njohja e rajonit nga ambasadori i ri i Turqisë. Gjatë vizitës në komunën Qendëshup, delegacioni i ambasadës turke vizitoi edhe shkollën fillore Mustafa Kemal Ataturk dhe Nixhati Zekidia, si dhe gjimnazin Ata dhe shkollën fillore në Broshtis. Delegacioni vizitoi edhe shtëpinë muze të familjes Mustafa Kemal Ataturku.
Pushteti vendor në Dibër dje ka realizuar aktivitete në sferën e infrastrukturës rrugore, bëhet fjalë për mbushjen e gropave me asfalt në pjesën qendrore të qytetit, respektivisht në sheshin Skënderbeu. Aktivitetet i ka vizituar edhe kryetari i Dibrës Ekuran Duka. Ai ka deklaruar se bëhet fjalë për aktivitete të parapara me programin për sanimin dhe mirëmbajtjen e rrugëve në qytet. Ndërmarrja e angazhuar mbërri mbushjen e gropave me asfalt si dhe mbushjen e gropave të cilat ishin parapar në disa pjesë të rrugës për shkak të kushteve atmosferike. Sonte në rrugën kryesore të qytetit të Dibrës mbaj sfilata maturantëve, është një aktivitet tradicional që mbaj çdo vit nga ana e maturantëve të cilët preferojnë shkollimin e mesëm në gjimnazin 28 nëntori. Aktiviteti në fjalë është organizuar nga drejtoria e shkollës. Drejtori Ramadan Imeri për televizionin 3 ka deklaruar se këtë vit shkollimin e mesëm e përfundojnë afro 150 maturantë rregull dhe të çrregullt. Sfilata tradicionale fillon nga qendra për kulturë. Komuna Mavrovë-Rostush edhe këtë vit merr pjesë në aktivitetet ekologjike që mban emrin Vikendi General. Sipas kryetarit të komunës Metat Kurtovski, aktiviteti fillon sot dhe zgjat 3 ditë. Kurtovski thekson se ky aktivitet është organizuar nga Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ujrave nga Shoqata Menden Mountain, si dhe pyjet nacionale. Motoja aktivitetit është dili dhe gjelbërimi. Do të realizohet edhe pastrimi mbeturinave dhe do të mbjellen PM. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.